Kjo është e qëllimi. Ne kemi lënë këtë protest nga Britania, aty ku është tempulli i demokracisë, ku ka një traditë shekullore. Kjo është java tërë që protestojmë në ndërkohë masat shqiptare dhe vijmë me një qëllim me organizu diasporën dhe për të larguar nga pushteti parin e cila e ka marrë pengat dhe unë. Ka 36 vite që na qeverisin në mënyrë jetëtejtë. I kanë largu, e kanë shkupullu Shqipërinë. Kemi ardhë me bashku zonin misionëristar, me i largu nga pushteti ato që po largojnë shqiptarët, që ka 36 vite që largojnë e që vazhdojnë të largojnë shqiptarët. Ne kemi ardhë me kërkesa shumë të qarta, për me qartësu objektivat e protestës së Tiranës. Kërkojmë ndërheqjen e qeverisë pa kushte. Kërkojmë që të mandatohet një qeveri teknike e cila të udhëheqin atë për 12 muaj derisa të realizohen këto proceset demokratike. Ato çfarë i kemi lënë mes në vitin 1991 duhet të realizojmë në 2026. Qeveria teknike e cila duhet të udhëheqë atë për 12 muaj duhet të mandatohet. Qeveria teknike që duhet të drejtojnë atë për 12 muaj duhet të mandatohet. Që ta çojnë vendin në zgjedhje dhe të ndryshojmë kodin elektoral nga kod elektoral proporcional në kod elektoral proporcional kombëtar, i cili garanton dhe bën të parazvleshme votën e çdo shqiptari, nga Saranda në Tripoli, nga Korçë në Shkodër. 2. Duhet him me listat hapura, sepse ajo çfarë kemi parë tani këto çojnë jeni qartë, këto çojnë shërtor në parlament, të cilët çojnë kartona dhe ulin kartona, edhe kur votohen në parlament ligje, të cilët janë në dëm të shoqërisë demokratike. Ne duhet të çojmë në parlament deputet të cilët kanë principe dhe moral, deputet të cilët munden me akthy parlament vlerash në parlament funksional, sepse ajo çfarë kemi parë 36 vite nuk është eksakt çfarë ishte bërë atë. Duhet të garantojmë që numërimi i bëhet elektronik dhe jo me fanatik partizan partish, të cilët të deformojnë zgjedhjet dhe kemi pa për çutim zgjedhjes në 36 vite. Pra, të kemi numërim elektronik siç e kanë vëllezërit tonë në Kosovë, që të kemi zgjedhje të ndeshme, të rregullta dhe rezultatet të dalin korrekt. 4. Duhet bëhet depolitizimi i mirëfillt të administratës, që administrata mos të përdoret më në zgjedhje të cilët bekojnë në rezultate e zgjedhjeve. Dhe megjithatë, kjo qeveri teknike duhet mandatohet që të bëjë një auditim të plotë, sepse statistikat tojnë që në 200.000 në punë civil që ka sot Republika e Shqipërisë, 80.000 janë patronazhistë, të cilët paguhen pa shku në punë, dhe këto njerëz janë patronazhistë të cilët deformojnë zgjedhjet. Dhe 4. Kërkesa fundi është që të kthehen dhe i hem mekanizmat e referendumit. Demokracia direkte, që nëse nesër të kemi një kryeministër që kërkon me marrë terren, si kryeministër autoritar në anë të mekanizmave të referendumeve, ne mund me ja çugnit kartonin e kuq dhe me anal turrin kur ato propozojnë ligje në dëm të avdhëut. Ju falenderoj. Nga Ministri i Gjermanisë jemi sot këtu për t'i dhënë mbështetje gjithë atyre të rive që sot që gjatë këtyre 20 viteve ndodhin në Tiranë dhe për t'i dhënë një mesazh qartë qeverisë që ka ardhur momenti për t'i dhënë Shqipërisë atë që meriton, për t'i dhënë Shqipërisë një parlament të zgjedhur nga populli dhe jo nga kryetarët e partisë. Jemi këtu për t'ju bashkuar dhe nuk do të ndalojmë deri në tërheqjen e Edi Ramës. Nga Italia Ne bashkojmë protestat. Neve jemi qenë gjithmonë prezent në çdo protest. Ne kemi qenë ata të protestës janarit, vjetorit në -10 gradë, 12 gradë, gjithmonë që atë u flet, gjithmonë që nevoja flet, diaspora është këtu. Do të ka qenë, do të jetë edhe pse larg fizikisht, me zemër, me mendje, me shpirt, kemi qenë, do të jemi dhe do të vazhdojmë që të jemi. Kjo qeveri duhet të largohet, ky sistem pas 36 vite duhet të hapë rrugë, duhet të bëjë të mundur që rinia të marrë drejtimin. Ajo klasë politike duhet një orë më parë i hapi rrugë rinisë, sepse veç e ka përzën, e ka për të pamundur që kjo rini ky vend të eci përpara. E kanë bllokuar me mekanizmat e tyre edhe është e pamundur që neve të vazhdojmë edhe të emigrojmë dhe në ditët e sotme. Ne vim nga Italia, nga Anglia, nga Gjermania, nga Belgjika, nga gjitha ne. Po shqiptarët ku janë? Ku janë administrata? Ku janë populli thjesht? Që s'bashkohen me ne po bëjmë rruga. Gjithë duhet të këmbas. Jemi gjithë shqiptarë për i flamurë. Faleminderit gjithë.